Gati ti e ke afru, e hala se ke kuptu. Nuk po di, mos po gaboj. Përshëndetje. Ju jeni? Feta Aziri. Feta, sot e kam një pyetje shumë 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 të mirë. Tër natën rri zgjuar, jetën për të na i ndriçuar. Të mirat për të na i dhuruar. Me thonë drejtën, në qitë vi kam qenë unë se kom punu në arsim 45 vite. Bravo. Edhe kur nuk kom punu për vehtën diçka, po s'kom punu për popull edhe për shtet. Mi ndriçu pak, po ky ndriçim si në tunel, i zhgënjym jam shumë, shumë, shumë. Pse? Pse, s'po ka, po shifet çka. S'ka mirë. Ke punu në arsim? Po. Pyetja është kjo, tër natën rri zgjuar, jetën për të na i ndriçuar. Të mirat për të na i dhuruar. Kush a? Kush mundet me kanë? Gati e ke afru? Kush mundet me kanë? Nuk po di, mos po gaboj. Ja, s'gabon. Nuk po di, mos po gaboj. Edhe i meçmi gabon? Po. Gabimet janë për njerëz? Po, po. Ama kush rri zgjum e jetën për të na i ndriçu, gati ti e ke afru, e hala se ke kuptu. Nuk di. Nuk di, s'po di çka me thonë. Menu, unë e di që ti e di. Edhe e di që e di. Shumë e di që unë e di që ti e di. E sakrifikon edhe kohën e vet, jetën e vet për të na e ndriçu neve jetën. Po kush a? Po, mund të jetë prindi. Prindi në atë e dita i s'nja kur, po kë veç natën për... Veç natën. Se ditën ishë më punë. S'kam përgjigje. Seriozisht? A di kush a? Poeti. A poeti. A kom di që ti e din? A e ke dit? Po, po, poeti, po. Ai poeti pozitiv. A ka poet? A kish poet negativ, a? A ka? Nuk e di. Nashti edhe ka. A, vëllai e kum pas njoft një poet, o kon... I thëshmi poet më rënjan. Gati e miron binarë. Gati, gati, jo, jo, gati, veç gumat edhe le koro. Gati e miron binarë. Ta zemrën, t'rujt Zoti, e ju të dashur miq, rrini me neve sepse gjanat e mira i sjellin veç na. A ka kon e lehtë pyetja e ran apo e lehtë? Pyetja ka dimension gjanë shumë. Ja, për mua. dimensionin e ka shumë. Po e thësha mos po gaboj, po ja gjuj atij që Se meriton. Po. Po gjuja dikuj, dikush e prit. Ai nusi e gjun lulën e dorës, e priti kush e prit. A je kon me naj darsëm, a e ke po qysh Po. nusja po korruptohet. S'pe gjun lulën, a po pjaqën dikujna vet. Po. Ai bash ajo s'po fejo. Atë ka ndodhë me pa. Po vallai po. E, nusja Po. korruptume, ka hi korrupcion edhe në das. Po. E vërteto. Po. Unë e pritsha një ditë një lule, kur ja qej, vesh ku met lule dhe e, ka që da u këny. Thash ka hi korrupcion edhe nusja. I thash asaj vjerës, asaj i thash, hangë dëreqi pa nuse ke marrë, tha pse? Thash se korrupcion. Ta zemrën. T'rujt Zoti. E ju të dashur miq rrini me neve se u kënaqëm. Amin o Zot.